just să se mai jumătate de tine pentru de fapt mai. Dar tani este mai asta nu tăși. I mai de multe dacă ei crănari, pastori, volontini, bebatini, mat mai. E că mi-am fiară, mă fac fiară, ia, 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 Allah, Muhammad Rasul. Kjo është begatim për çdo begatim, rëndim për çdo rëndim, sepse nuk është sani që fitohet me diturim, e asë që trashëgohet nga prindin e të afrëmi të tu, e asë që lehet me para, e asë që mirët me fatë, e asë që lehet testament, për thirë, është zhjeli, apo për zhjeli mamët e zëmët, të barën të eurë, këndon e eurë zëmët. Ehdi lahë në nëmëri, me i nësha këndon. Të barën të eurë, për mësë të zhjallë, sepse kemë para vetës njafta jetë e koranore, shëtësit i hoqëja, ma herë imam ju një ndërruar, kemi një vla nga Shqipëria, i cili unë e shëpër e parë se kësë e jësë të natyreshë, por kë e ka zirë, në përmjën dhe një një këti shëpër të këtu, që islamin, pranimin e islamin, dëshkinë e shahadetit, në thamën gjallëni, dhe në prezencin e ju. Për me qërë ma vërgatëshme, ma mëmbelë, ma kujtumëse për te, për natër e është përshëndirë dhe për me, ja? Të gjithë. Andaj e për ma, si kë jamë? Sosh, nga cëtë shtetë? Nga fjerë, nga fjerë, nga cëtë e fjerë. Jëtë në posë? Po, po na. Po na, po na. Ti me dëshirën të andë, me vëllëdin të andë, me bindjen të andë, kja rritë me këptu se feja vërtet të është feja islame. Po, a dhe kjo vendosë që kjo të feja me përqafu, me pësu dhe me qenë antarë dhe kresta i kështë e feja se o të gjithë shanë të përë. Me vëllëdhe dhe me të shirë të dhe vëllëdhe dhe me të shirë. Elhamdulillah. Natërështë, feja jodhë është feja dhe me përnuar të madhe zërë se përsa Allah të kome në dine një vëllë të islam. A dhe feja jodhë nuk pranën vetëm se me të shirë, nuk pranën, ne i përnë një masë në vëllën, por në vëllën të me të shirë. Për me qenë në simon, për me kajua në islam, të gjithë e ti formja rëkëtunja në të të qatë i vëllë të dohë me thamë shahdejtën. E që e thamë, para teja për e të të jetë vetë. Mas të e po. E thejme një original dhe pastaj për të fejtë fjallë pasurë. Eshërë, en la ilah, en la ilah, illa Allah, illa Allah, wa eshërë, en la Muhammeda, en la Muhammeda, abduhu wa rasul, abduhu në rasul, besoj me zemër dhe deklarojme mu, besoj me zemër dhe deklarojme mu, se Allahu është zërë një nuk ka tjetër posti. Se Allahu është një edhe nuk ka zërë tjetër posti. Gjithashtu besoj me zemër dhe deklarojme me gojë. Gjithashtu besoj me zemër dhe deklarojme me gojë. Se Muhammedi është pejgamber i Zotit. Se Muhammedi është pejgamber i Zotit. Dhe se Isa është biri Marijës, Rab dhe i dërguari Allah. Se dhe Isa dhe Lidi i Marijës, me Hemes dhe i dërguari Allah. Allahu shpërbif, Allahu ta pranë në tjara. Allahu akbar. Allahu akbar.